Jemi rikthyer pas marketingut të këtë spektakli tu, ai shumë dhe odon. Ecim tutje me personazhin ton që është tepër i veçantë. Zonë e zotri, ai është regjisor, është një punëtori i pasionuar dhe i dashuruar në punën e tij dhe kjo është e jashtëzakonshme. Është tregim shumë i mirë në jetën e përditshme. Andaj pa humbur kohë në dorë trokitjet tuaja, do të ftoj për ju, për ne, për të gjithë regjisorin Ben Apolloni. Hajde Ben. Ben, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjeta. Si je Ben? Mirë, mirë. Si po kalon? Mirë shumë. Kaçaniku. Kaçaniku, vend i mirë. I Ben Apollonit. Këtu s'qen ka Kaçaniku. Kena mujtë me nëzirë. Mirë, bukur, prapë. Pa se kërkesa regjisorit. Vend i mirë, Kaçaniku. Po, besoj që... Si e kujton fëmirin aty? Fëmirin... bukur sigurisht me njerëzit, me familjen, me shoqërin, po ka qenë periudhë jo shumë e mirë për shkak të situatës politike që i lindë vitin 80. Po. 10 vjeçari e dalë demonstrata. Po. A ke gjugur hiç atëherë? Po. Po, sa ke murë? Po, kemi hangër, qepë, për, që kanë qenë për mbrojtje ndaj gazrave, lotësjelës. Gazit, lotësjelës. Gazit, lotësjelës. E mësut, 10 vjeqar, hej, merë qep me veti dhe... Po, po, do shamija, ashtu që i qitë një mësme në... Në vitet 90, në vitin 90, 91, 92 vitet të vështira, të bujshme. Të vështira, po, kështu që ajo periudhë ka qenë... Tani, kur e kujtoj, mendoj si ta shëndroj në film. E do ta kem pyetje më pas. Pastaj edhe gjimnazin e keni kryer aty në Kaçanik. Po, shkollën fillore dhe gjimnazin në Kaçanik. Më pas akademinë këtu, po, në Prishtinë, në Akademinë e Arteve. Po. Fillimisht regjin e teatrit, po, po. Te cili profesor? Kam qenë student në klasën e profesorit Bekim Ljumi, është tani ndjer, një regjisor shumë i mirë, një profesor shumë kërkues. Që na ka nxitë edhe neve studentëve ti që dhe të mos kënaqemi me një ide, po të kërkojmë vazhdimisht, të kërkojmë mundësi. Ide të shumëta. Po. Për një artist madh, prej skenave, përveç një homazh me dorë trokitje për Bekim Ljumin, s'mund të më rizikoj. Me gjitha të, pas taj kjo ndodhë pas shlirimit Kosovës. Po, po, po. Studimet i kam pas... je mirë, po, tashim. Mirë, mirë. Ska mo gure, demonstrata. Jash, ja, mirë. Ka shpres, mirë. Ka drit. Sigurisht, sigurisht. Ka qenë çlirimi i Kosovës. Ne jemi gjenerat me fat që kemi përjetu çlirimin e Kosovës. Ku ke prit çlirimin e Kosovës? Ku ke qenë fiks atë ditë me 12 qeshorë? Po, kam qenë refugjat në Tetovë, në një fshat të Tetovës, Zhelin, me familjen, të shtëpia e një tezës time. Dhe ka qenë moment i jashtëzakonshëm, si që besoj për se cilin shqiptar të Kosovës sidomos. Po sa e pjesë një kohë gjatë s'ka pas kufi dhe ju kini dhonë e kini marrë me të tuve? Po, bile... po, ne shumicën e familjes i kemi në Shkup. Në Shkup? Në Shkup, në, po? E në pjesë tjera të Maqedonisë. Po ta sa i pjesën rreth atë? Po, dhe jemi rritë, fëmiria ime për shembull filmin e parë në kinema, unë nuk e kam parë në Kaçanik, po në Shkup. Në Shkup. Po. Po, e bukur kjo, shumë e bukur. Po. Për të dëshmuar se Shkupi është një. Jam një farë shkupioni. E një farë shkupioni. Po. S'kemi kongë, shkupioni, po shkupiane kemi. Mirë, më mirë. A shkon shpesh në Kaçanik? Po, shkoj shpesh, jam shumë i lidhur me Kaçanikun, atje kam nanën dhe vllajën e vogël, e kam tezën, ndajën, e të tjerë. Si e ke përshkru në zemër, në shpirt, në mendjen tonë e Kaçanikun kështu? Si një teatër. Si një teatër? Si një teatër, është ashtu si një teatër antik, pjesa malore, ju e dini se si është forma ashtu, edhe pjesa poshtë aty rreth... Kaçanik shkëmbëgur. Po. Bashkë, malet shkëmbit. Po.
bila ato pjesë i ka bashkë sikur të bëshin ulset e teatrit këtu. Bash, edhe pastaj si shfaqja të amfiteatri është, po male duken si amfiteatër. Çfarë do t'i bëje Kaçanikut më përpara? Në film, dram, poezi, roman, çfarë? Dëshira ime është të bëj një film në Kaçanik, nështë ajo vetëm një, po edhe më shumë, sepse si që e përmenda më parë, fëmiria ime ka qenë interesante, mandej edhe pas fëmiris, edhe tani ndodhin gjana interesante. Mu më provokon provinca, mendësia që kanë njerëzit që jetojnë në provincë, afërsia që kanë me njëri tjetrin, fashe themet, skenat të ndryshme që ndodhin që janë edhe me siguri juve ju kujtohet një regjisor italian që sa herë që i shikoj filmat e tij, më kujtojnë Kaçanikun tim, është Giuseppe Tornatore, filmat e tij Cinema Paradiso, Malena e të tjerë. Të kujton Kaçanikun tëm? Po. Sa do t'i thuash për provincë? Është interesant, ben, qytetet në Kosovë për vitet të tëra, edhe Kaçaniku aty, e kanë ndërtuar atë elitën e vetë, ato gjërat interesante, elitare, që kanë kështu simbolizue, edhe Kaçaniku vetë, unë absolutisht kam momentet nga më të bukurat në koncertet në Kaçanik, dhe e kemi pas një publik të zjarë gjithmonë që ka qenë shumë i veçantë. Qytetarët e Kaçanikut janë dashamirës të mdhenjë të artit. E di që edhe me siguri ju keni kalu shumë mirë, po edhe aktorët e vjetër që më kanë tregu kur kanë dhënë shfaqje në Kaçanik kanë kalu jashtëzakonisht mirë, dhe edhe unë kur provova që të bëj teatrin e Kaçanikut, teatrin e qytetit të Kaçanikut, realizova një shfaqje atje në shtëpinë e kulturës, dhe për 3 netë kemi pas sallën të stëmbushur me shikues. Dhe është interesant se vinin nga 3 herë që ta shihnin të njëjtën shfaqje, nuk ngopeshin. Tha, kur tentova ta krijoj teatrin, po. S'u krijua? Ende jo, kanë ngecë për shkaqe burokratike, thjesht njerëzit që qeverisin, që na kanë qeverisur dhe vazhdojnë të na qeverisin, janë pak dembel dhe nuk po i kryjnë detyrat e tyre. Po më vjen shumë keq sepse është që po vënohet kështu, sepse është shumë kollaj të kryhet kjo punë dhe Kaçaniku të ketë teatr dhe njerëzit atje të kenë një institucion kulturor ku do të shkojnë të shohin, të argëtohen, të shohin ide të ndryshme, të dëgjojnë ide të ndryshme dhe jeta e tyre të jetë pak më dinamike, sepse nga njëherë pos punëve ata nuk kanë se çfarë të bëjnë pas punës. A ki bashkë mendimtar, bashkë idhëtar të kësaj gjëje, sepse unë për shembull i mbaj mend dhe kam respektin më të madh për profesorët universitarë tanët, Fadil Raka, Adil Raka. Luli është i asaj familje? Po, Luli është i profesorit Fadil. A i profesorit Fadil, pa tjetër dardha, pik në ndardh, edhe për plot të tjerë familja juaj Apolloni, besoj që do bëhet, një ditë kjo dëshirë do realizohet. Po, do të bëhet sepse qytetarët e duan dhe kur qytetarët e duan s'ka kush e ndalë, si që qytetarët e Kosovës e kanë dash lirinë dhe s'pati kush e ndaloj që ta arrinë atë. Absolutisht, me sheku jesu nuan dhe u bë. Ke magjistrua për regji filmi? Po. A deshtemi pas dyat, edhe regjinë teatrit edhe të filmit? Po, jam natyrë kureshtare kështu, kam dëshirë... A synojnë të gjithë kështu, apo jenë materala ta që... Jo, ka shumica merën ose veç me teatr ose vetëm me film, po unë nuk mund t'i ndaj. Edhe kam pas dëshirë që fillimisht ta studioj teatrin, të studioj dramaturgjin, edhe kjo më ka ndihmu shumë mandej edhe në film, sepse kam studiu autorët më të mirë të dramaturgjisë botërore, kështu që kam super i tyre që mandej edhe të shkruaj, edhe pse unë jam regjisor, her pas here shkruaj edhe skenare. Ku ndihesh më mirë, tashin? Në teatr apo... Në film? Ndje mirë në të dyjat, nuk kam nëj... Nuk i ndana? Nuk mund t'i ndaj, janë specifik, janë të ndryshëm, por atë se janë të ndryshëm, kanë edhe afërsit mes vete. Me gjitha të ke bërë gjinë shumë
dramave në teatr. Po, po. Unë sa i kom numru ishi në një 19, që për moshën të ndë, gogja... Gogja shumë. Gogja shumë. Po. Edhe përvoje jashtë zakonshme. Po, përvoj në teatr, kam më shumë përvoj, dhe në teatr ndihem më i sigurt, tani, pas të gjithë. A zhjove vetë për siguri, apo? Jo, kanë qenë mundësit më, që më janë dhanë për të realizu shfaqje më shumë se sa film, se për shembull film të gjatë ende nuk kam bë, po filmat të shkurtër po. Ke bërë. A të zgjodhen, a i zgjodhen? Si shkon kjo punë në realitet? Kjo punë është her pas here ne i propozojmë veprat që duam ti inskenojmë, ti... Ja propozojmë teatrit? Ja propozojmë teatrove, po ndodhë që dhe teatrot në kërkojnë e vesi regjisor, në japin tekste që ata duan ti kenë në repertuarin. Që i kanë planifiku më herë, në atë programin e tyre. Po, edhe ashtu, kur janë tekste interesante, ne i pranojmë, ose nëse nuk na provokojnë, mund të dhe të heqim dorë, që ka ndodhë disa herë. Dhe më thënë, është, kështu është një lëj kombinimi, dhe më thënë, po, më i mirë është kur regjisori vetë sugjeron një tekst, propozon një tekst, sepse do ta ketë provoku diçka, do të ketë provoku imazhe, ide të reja në tekste, që ai do t'i inskenoj, kështu që do t'ishte më mirë t'i lihej mundësia që regjisorët vetë të propozojnë. Nga përvoja juaj të na, a ke mujtë me pas, ose a mund t'a kemi luksin në përzjedhin, pastaj edhe të aktorve, përzjedhin e dramës, fillimisht, pastaj të aktorve, se pastaj kemi me kalu edhe në diçka tjetër? Po, mendoj që ka aktor mjaft të mirë të ne dhe zakonisht ne kemi mundësin që t'i përzgjedhim aktorët. Nuk është rallë ndonë në teatro qytetesh kur nuk kanë buxhet të mjaftueshëm dhe nuk mund të angazhojnë aktor nga jashtë qytetit. E, këte kësa pytje, do më thonë, ata që i kja aty, apo mund është dhe të tjerë? Kërkojnë që të angazhohen ata që janë të punësuar, për shumë, në teatrot e qytetit, po gjithmonë ka mundësi që të ftohen edhe aktorë mysafirë. Të ftosh edhe të tjerë. Që të plëtsohet trupa. Më ka bo përshtypje skenograf. Po. Të thonë ti, dashurie madhe, pasion, se të rallin ata që i hynë kësaj gjë. Po. Regjisori më baron punën e ti, kërkesat shtronë, skenografi bën punën e ti. Unë jam regjisor që përfshijem shumë në proces të realizimit të shfaqjes ose filmit, edhe kam dëshirë që të si cilin element, si cilin komponent të shfaqjes të preki vetë, edhe shpesher kam realizu skenografi të shfaqjeve të mija, edhe kam realizu skenografi të mira, më kanë komplimentu funksionale, sepse mendoj që si regjisor, kur ulesh dhe kryon, së pari e kryon shfaqje në kokën të ande, mandej e qetë në letër, e din se qëfar të duhet. Edhe më mirë se kush do tjetër kryon edhe hapsiren skenike, apo skenografi. Kostumograf. Kostumograf, është interesant se kur duhet të vishem vetë, nuk di. E kur duhet t'i vesh aktorët, në duke që di mirë. Kur duhet t'i vishesh vetë, nuk din. Kur të the aktorët në shumës, se u frigova mu s'pëthu aktorët, nëse me dështu me i vesh, atërë nuk dështon me i gjvesh. Ja, mësë. Po sigurisht kjo dashuri e madhe për punën, pasionën. Sigurisht. Qifët që keni dashuri shumë të madhe për teatrin, po, është e vërtet edhe nga njerë më duket se sigur e te prëj që flasë shumë për filmin edhe teatrin, po nuk flasë për gjana tjera, jam i heshtur për tema tjera, e për film edhe teatrë, dhe mduket që edhe njerëzit që nuk, familjarët e mi, miqët e mi, mduket se nga njerë i lodhi duke i folë për filmat që kam pasë, për filmat që dëshiroj i ti realizaj. A pse fletë shumë Ben Apolloni, së nuk e njëftë të këtilë? Për film edhe për teatrë, po, po, lodhi. Pjesën tjetër? Për tjetër, jo. Heziton apo nuk do në me ndërhy? Nuk e di, jam... kam dëshirë me dëgju. Ernest Hemingway ka thënë, shumicën e gjërave që di, kam mësuar duke dëgju. Duke dëgjuar është vërtet, absolutisht. Bile mjeshtri është më mësu me dëgju. Absolutisht. Absolutisht. Më ka po përshtypje, në botën e filmit shumë skenare edhe regji të kombinuara. Po.
po s'ke në arrin? Unë kam qenë edhe jam adhurues i madh i letërsisë. Edhe e pata regjistru edhe fakultetin e letërsisë. E pata regjistru? E pata regjistru, po. Përmandej e ndërprerë. Çka, i da detyrat me agun? I nda me agun, më dukej që në një shtëpi dy shkrimtar shumë, bëhen shumë. Që ja lash agut, vllajt më të ri, se agu është më i ri se unë, edhe jam shumë i lumtur që agu i është përkushtu shumë letërsis dhe ka kriju disa vepra jashtëzakonisht të bukura. Absolutisht, me që po flasim për të... Po gjithësësi të skenari, unë jam i lidhën shumë, kam dëshirë të shkruaj. Të ndihmon agu? Si... Po, kemi edhe skenare që i kemi shkru bashkë. A dhe që i keni shkru bashkë? Po, dhe gjithmonë komunikojnë. E, që këtë nuk e pas na ditë, kjo është veç me dorë për të. Ma një që ke zedhë, regjinë edhe këtë, je në fushën ku në fund funit agu kërkan me mësu në atë pjesë, se nuk e din krejtë edhe, se a i bën pjesë në radhën e këtyre kryuzve që kanë një... E ka një ego të fuqishme kështu, godit se energji brenda mund të dhe të mos duken, po pastaj e sheh në... Në shkrim, po. Në shkrim, në... Po, mendoj që... Në atë lopsin e mprehun fort, bilim. Po, pikrisht, mendoj që shumë mirë keni hetu, keni vrejt, agu, edhe ajo është tip i qetë kështu në dukje, po në letërsin që ka kriju është vulkan. Kur jemi në raport me teatrin, Ben, është një diçka që diskutohet shumë, që filozofohet, tentohet edhe të filozofohet nga se si kur jemi të pamundur mjaftushëm në Kosovë. Neve e mbajmen teatrin edhe të mbushur plot, edhe në shfaqe, edhe në premier, po edhe në repriza, pa fundësisht edhe kështu. Dhe sa rinë kemi konsekuent, ha? Në pun, në animimin e njerëzve, thjesht, që ta frekuentoj më shumë, po duke kuptuar teatrin, jo vësh me frekuentu me mush. Teatri vazhdimisht flitet që është në kriz, po këtë kriz duhet pa nga kandet të ndryshme. Edhe kanë probleme edhe artistët që kryojnë shfaqet, po natyrisht mandej edhe publiku që nuk shkon me i patë shfaqe. Unë mendoj se teatri duhet bëtë më atraktiv, të bënë shfaqeve që të reqin vëmendjen e shikuesve, edhe mandej shikuesi do të shkoj dhe tisha, sepse publiku, ne si njerëz kemi nevoj për teatrin, ju e dini se që në kohën e Aristotelit, kur ka shkru poetikën, që është vepra e parë teorike mbi teatrin, e përmend katarsisin. Njerëzit shkojnë në teatr për të spastruar shpirtrisht, për të lar shpirtin. Ashtu si që pastrojmë çdo ditë në mëngjes kur dalim, ashtu kemi nevoj të pastrojmë edhe shpirtin. Edhe teatri e ka këtë funksion, edhe besoj që si cili njeri ka nevoj për të shku edhe për të pa teatr, edhe une nuk besoj në atë që shqiptarët nuk e duan teatrin. Shqiptarët e duan teatrin, po e duan teatrin e mirë. Me gjithate, praktikisht ta, do duhej pak ma shumë reklam, pak ma shumë paracitje. Shumë mirë që po e cekni këtë, sepse mendoj që drejtuesit e teatrove në Kosovë nuk komunikojnë me media. Rallë herë ishe në media, kujtojnë që me një postim në rjetë sociale të gjithë do të amarin veshë dhe do të shkojnë të ishojnë shfaqe. Jo, duhet të flitet më shumë për teatrin në media, duhet të bëhet më shumë reklam, duhet të dhjet, mund ka ndohë për shemë në një qytet të Kosovës, kur kam shku me punu shfaqe, kam marë taksin edhe i kam thënë me qo deri në teatr, ka thënë pëse a, bëhat dishka në teatra, kur taksisti nuk e ka ditë që në qytetin e ti po provohen shfaqe, ka teatr funksional, imagina për qytetarët tjerë, mande. Filmi fletë shumë, dhe do të doja të të pysë, sa ka folë filmi për jetën tonë, për historinë tonë, për fatin tonë, para botës? Shumë mirë, thëtë, filmi shqiptar, po flasë. Po, kur këthejemi të filmi shqiptar, mendoj që pak ka folur, sepse pak filma janë prodhuar. Ne kemi shumë drama, kemi shumë probleme, e kam përmend disa herë, jemi minjer temash.
Po nuk kemi arritur që këto tema ti përkthejmë në imazhe filmike, ti tregojmë botës se çfarë probleme kemi, çfarë kulture kemi, se nuk do të thotë që gjithmonë kemi vetëm probleme, edhe pse edhe filmi është art dramatik dhe drama kërkon konflikte, kërkon probleme, po gjithsesi ka shumë gjana të bukura që ne do të mund t'i tregonim botës, sepse nuk na njohin. Për shembull, një rast patën ardhë tri aktore nga Londra, studente kanë qenë atëherë dhe punonim një shfaqje bashkë, edhe duke ecur sheshit aty te statuja e Nën Terezës, kur për ju tregoj unë, se ato shkun edhe e prekën e ashtu me shumë nderime, u përkullën para saj. Para Nën Terezës. Edhe unë për ju them, kjo është shqiptare, ata u çuditën. Ato u çuditën se nuk e kishin idenë që Mother Teresa, Nën Teresa, e Kalkutës edhe kaç, do me thënë, nuk e din se ajo ishte një shqiptare e jona, nga Shkupi. Nga Shkupi. Po, do me thënë, filmi... Ashtë interesant sa ta e në mërën nga Prizreni dhe pas ta nga Shkupi. Po, të shpëngullu në Shkupi. Dhe përfundoj në Tiranë, do me thënë, thjesht simbolikisht e përshkojnë Shqipërinë. Krejt hapsiren shqiptare. Shqiptare. Po, po, e vërtet, e vërtet. E do me thënë, filmi është një mjeti më i mirë për të promovu kulturën tonë. Absolutisht, nuk e di si është qujta i filmi për apartheidin, kur është qfash në përkin e ma, atëherë në Afrikën e Jugut, e gjithë bota u tërëndit, në Berlin dolen gati 1 milion njerëz në protesta, dhe kjo ishte e jashtë zakonshme për faktin që ju tregu e vërteta botës, sa kemi mri me i tregu të vërtetën botës, kur e shef Schindler's Lista, listën e Schindlerit, ndarjen bifjala të fmive nga nënat, të burave nga gratë, kështu dhe, ne kemi përjetu vetë sa tema të këtura. Dhe kush do që e she atë film, edhe filmat të tjerë të kësaj natyre, do të përjetoj atë katarsisin që ka përmend Aristoteli për teatrin, do të përjetoj edhe në këtë rast edhe me filmin, dhe do të bëhet njeri më i mirë, dhe kur nuk do tjetë për krahës i diktatorve, për krahës i vrasësve. Ka pas suksese filmi? Po, jashtë zakonisht shumë ka pas suksese. Përpjekje e kolegve tu, e aktorve, e regjisorve, regjisoreve, që vërtet me kur farë investimi të kemi ato suksese të jashtë zakonisht? Është mahnitshme se çfarë suksese ka pas e me atë çpak është përkra kinematografia e Kosovës, ose në përgjithësi kinematografia shqiptare. Se unë kam dëshirë të mos i ndaj. Bilden nga segmentet e artit, absolutisht në këto vitet liris, kinematografia, kjo që ka mujtë më bon, ka shkëllqyë dhe nga ka bon mundje, ko gja face barë dhe krenare, ma në fund këtë film i zgjoj që për fatin tonë të keqë për pak shkoj, e? Nuk shkoj në... Gjithë në njëve na i, diqka për pak. Po, po. Po, gjithës e ka qenë një sukses i ashtë zakonëshëm me qmimet që ka fitu në Sundance, në e festivalit tjera, mendoj që zgjoj e ka vendosur kinematografin e Kosovës në hartën e botës, sepse deri tash kemi qenë anonim. Nuk e mora me vete si vinë se ishte shumë gjatë, edhe kishe dhe qmime. Po, janë edhe disa qmime. Jo disa, ishin goxha shumë. Cili është maj mirë i kështu që t'ka knasë, që t'ka gëzu, që nuk jenë atyrë fort që bërtete, brohorete, por... Unë është knatësi kur shpërblehesh, dhe është interesant se jam shpërbly në disa festivale nga juri ndërkomtare, ku s'kam pas nëj... Se ndo njerë në ne, kur njihemi, si kur japim qmime njëri tjetërit, e kjo pak më mërzit, po për shembull, diçka që kujtoj me shumë kënaqësi, ka qenë çmimi për filmin më të mirë për Kati 5, një film që kam pas punim diplome në master, dhe kryetari juris ka qenë njëri nga selektorët e Sundance. Edhe më ka komplimentu shumë për punën, për qasën, bile pati marë filmin me vete në Sundance, po atje nuk u fut në atë finalën e festivalit, po gjithës si ka qenë një çmim që shumë i, unë diva shumë i nderume dhe mu duk që pas kam pak talent për të kryu filma.
Modestia, modestia, se ka qeni kong gjelozia, gjelozia tash, modestia, modestia. Si po kalon në radio televizionin 21, si regjisor aty? Mirë shumë, une në radio televizionin 21 jam rrit, intervistën e parë që kam dhënë në televizionin 21 dhe ata vazhdimisht kanë përcjell punët e mia. Edhe tani së fundmi jam edhe pjesë e ekipit Nistenishit. Mirë, po kaloj shumicën i kam miq, Agron Vullën e kam pasur profesor e kështu me radhë. A shumë profesori mira i shtje? Agron është, mbi të gjitha, është një njeri jashtëzakonisht i mirë, edhe mandej edhe si profesor, është profesionist. Agron është veç i mirë? Veç i mirë, s'ke që atur. Kështë më thonë të gjithë ta që kanë qenë studenti dhe jashtë zakonsh me këtë kure dhe gjonë, sa aj duket. Po planet? Në i dramë, në i film, në i jetu më lirë, në i para, në i fonda, në i diqka me boni. Ah, këto pare. A ke shumë skenare të të pritë? Po, kam shumë skenare dhe nëse... I ke stivu, a? Po, po. A i ke faldu bilet dy jonës, njerës dhe që, hej, që kru me jonë, qepni në i pare se bojmë diqka. Po besoj që së shpejti do të fillojmë me një film të gjatë, skenarin për e shkrua në agu. Në fakt e ka shkru, po për e përpunojmë vazhdimisht, se skenari është, edhe po shpresoj që do dalë diçka shumë bukur. Sa mirë që emëson aty, se teknika skenarit me gjithatë ma shumë apetakon ty se emësue, ke bo këtë... Po, po, ne jemi një farë mënyre si një lej dueti me quajt ashtu, që e plëtsojmë një një tjetërin. Motra Mustafa? Ose Naimi Emiria. E ka poezin të jashtë zakonshme, i ka shkrimet të jashtë zakonshme, duhet të komplementoj. Në aspektin familjar, jemi të? Jemi tre vlezër, e kemi nanën, që e duham shumë, që jemi shumë të lidhën me të. Është figurë shumë e rëndësishme për ne, dhe falë dashurisë që ajo na ka dhurua dhe falë kujdesit dhe gjithë shka që ka bëhet që ne të kemi mundësi të studiojmë, sepse kemi qenë unë dhe agu dy studenta, shpenzimet më dhaj dhe nona ka punu shumë që ne të shkëllohemi. Dhe ka shti hatri nonës, unë një farë mënyre kam edhe një dobësi për gjinin e bukur, gjinin femërore, edhe nga njëherë edhe kur nuk kanë të drejt e kujtoj që janë gjinia e nonës time edhe jam tolerant ndaj të në. E bukur kjo, arsitim shumë i mirë, deri këtu i maturja? Jo. Mose lypë si nona, se gjonë? Jo, si nona s'ka. Ben Apolloni, ju në realitet asë mbjemë nëse keni pas Apolloni, po edhe emra ti keni ndryshu. Qa ka qenë kjo? Kemi bo, do modifikime ashtu, besoj që këta e ka... Qa ishë të renovima? Renovime. I kemi bo do renovime, kështu. E ka agu në një vepër që ka shkru titullot Mesjeta ime. Edhe ka sharu mjaftë mirë kërejt këtë punën e ndryshimeve që kemi bëne. Edhe krejt kanë qenë që gjitha gjatë të tingloj e bukur, edhe të duket bukur, po dhe të ketë kuptim të mirë. Ju e dini se qëfar do të Apolloni, Perëndia e dritës, e të mirës, e shëndetit. E kam pas një adhurim për të, për Apollonin, edhe për fatin e mirë, njëherë në jetë përveç vizitave në Apolloni, e kom udhëheqë një mis Shqipëria, në Apolloni. Sikur mu kanë përpudhë të dëfirat. Po Ben e Agë? Ben e Agë, emra të mirë, emra... Kështu i kemi zyrtarisht. Djem të mirë të kaçanikut mirë. Po, po. Edhe të shkencëtarve, edhe të diturve, edhe... Kure bisedu në bashkat qështjene Lullë Rakës që tha... Dolja jo fotografia, tha moti si au kumë shtijethet. Po, Lulli, do është një njohër, ka është një opinion në Covidin, si që dilë të vazhdimisht dhe jep të këshila, po ajo është një shkenstari i jashtë zakonë shumë. Jashtë zakonë shumë, që të krenohemi me të. Sigurisht, absolutisht. Absolutisht. Dhe, unë edhe kam shumë dëshirë, kur krenohemi për doktorat,
që vinë prej aty ku vijë edhe unë, kam debules për ata, krejt doktorët kanë thonë edhe dyjavë edhe dyjavë, që që tu në dëonë, shpirtin ja u komorë, veç edhe dyjavë, veç edhe dyjavë, thëjnë, po ti si luli, bile njëherë thëjshin me dhe luli, po thëtë si ti, kur këto dyjavë? Ben, faleminderit shumë që ishe musafir, ishte knasi. Faleminderit për ftesën, knasia ishte një. Do t'jemi bashkë edhe tuti. Faleminderit shumë. Të bashkë.